Shkelja e protokolleve anti-Covid i ka kthyer klasat në ambiente të përhapjes së koronavirusit në Sarandë. Aktualisht shkolla e Borshit është mbyllur, ndërsa vatra e re epidemiologjike është në gjimnazin Hasan Tasini në Sarandë, pasi nxënësit aty u lejuan të organizojnë festën e Halloweenit. Më sugjerojmë që të mbajnë distancën, aty bëje kundërta. I bashkoni klasat dhe i bëje mësim me klasat bashkuara. Dhe kështu që u detyruam, do të thonë që të mbyllim përkohësisht shkollën e Borshit. Dhe u grumbulluan të gjitha klasat e 12, 11 dhe të 12, mas 6 ditësh, filluan shfaqjet e para të rasteve me Covid në muajin tetor, pa sidomos në nëndor, shumica pjesa dëmuese e rasteve janë tek nxënësit e shkollave. Mjeku epidemiolog Milto Çondi fajson dështimin në zbatimin e protokolleve anti-Covid për rritjen e infektimeve mes fëmijëve krahas neglizhencës. Dhe konkretisht duke filluar që nga termometrimi i fëmijëve, në sens se para se të hyjnë në shkollë, që shpeshherë për mungesat ose për neglizhenca dhe nuk bëhet. Vetë izolimi i rasteve pozitiv dhe i familjarëve, përdorimi i maskës si shkresore, që kaloi një periudhë dhe siguruam mësuar njerëzit edhe po e përdorin më pak maskën. Këtë vjesh, krahas koronavirusit po qarkullon një herësh edhe gripi sinës, çka ka shtuar numrin e fëmijëve që kanë nevojë për ndihmë mjekësore në spital. Në këtë periudhë, rreth 15 fëmijë na vijnë çdo ditë me simptoma të gripit. Vetëm pak javë më parë, Saranda shënoi një viktim 5-vjeçare nga COVID-19.